shoqëria aksionare Birapea ka bërë investimin më të madh që nga privatizimi i vitit 2006. Linja multifunksionale tashmë është vënë në funksion dhe mundson prodhimin e produkteve të ndryshme, si birë, ujë natyral dhe të gazuar, si dhe lëngje të ndryshme. Linja e re është tërsisht e kompjuterizuar dhe garanton cilësi dhe qëndrueshmëri stabile të prodhimit. Birapea në paletën e saj prodhuese do t'i shtojë afërsisht edhe 15 produkte të reja gjatë vitit 2010. Birapea, më e mira, tani edhe më e mirë.